Për gjatë dy viteve të fundit, Shqipëria po përballet me një problem serioz, atë të ikjes së qytetarëve të saj. Që nga eksodi i madh i viteve 90, vendi nuk ka parë ndonjëherë një ikje kaq masive të shqiptarëve drejt vendeve perëndimore për të kërkuar një jetë më të mirë. Premtimet e mëdha të mazhorancës qeverisëse për të reformuar sektorët më të rëndësishëm me qëllim hapjen e vendeve të reja të punës nuk kanë dhënë asnjë rezultat përballë realitetit që ofron zhvillimi ekonomik i vendit. Sipas të dhënave, rreth 65.000 shqiptar kërkuan azil në vendet e Bashkimit Evropian gjatë periudhës tetor 2014-tetor 2015. Kjo ka bërë që Shqipëria të renditet e pesta në botë për numrin e azil kërkuesve gjatë kësaj periudhe, pas Sirisë me rreth 319.000 azil kërkues, Afganistanit me 146.000, Irakut me 104.000 dhe Kosovës me 93.000 të tillë. Largimi masiv i shqiptarëve ka dhe shkaqet e tij të mëdha përveç krizës së rëndë ekonomike. Sociologu Zydy Dervishi jep edhe arsyet konkrete të kësaj ikjeje masive të shqiptarëve, duke bërë një analizë të detajuar të këtyre shkaqeve. Arsyet janë nga më të ndryshmet. Arsyeja ekonomike qëndron, ishte fondi i fuqishëm, por nuk është i vetëm. Ka dhe arsyet e tjera. Një nga arsyet është mungesa e funksionimit të sistemit të drejtësisë. Njerëzit nuk kanë besim të drejtësisë në Shqipëri. Njerëzit mendojnë se në këtë vend gjithçka mund të ndjehet përveç së drejtësisë. Por një sfond i errët që i shtyn shqiptarët të ikin të kërkojnë dritë në emigracion është edhe pesimizmi. Një pesimizëm traumatik. Njerëzit e ndjejnë veten bosh në këtë vend. Njerëzit nuk kanë shpresë. Tani njerëzit e kanë humbur shpresën. Kanë humbur shpresën sepse për të vërtetës, njerëzit mendojnë se dy partitë nuk po e zgjidhin problemet. Me keqardhje të madhe them që shumë ndryshime që janë bërë në Shqipëri këto 25 vite të fundit janë një sfond material i fuqishëm që nxit shqiptarët të largohen. Pra edhe me mënyrën si kemi menaxhuar ne shkollat e larta, është një gabimet e hemoragjisë. Të këtij emigrimi të frikshëm, të dhimbshëm dhe shumë traumatik për të ardhmen e shoqërisë shqiptare. Shqipëria, e cila është një vend kandidat që synon të nisë negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, ndryshe nga vendet e tjera si Siria apo Iraku që janë në gjendje lufte, përbën një numër të konsideruarshëm azil kërkuesish. Shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës përbëjnë 13% të numrit të përgjithshëm të azil kërkuesve në Bashkimin Evropian për periudhën e dy viteve të fundit. Por përveç azil kërkuesve, një numër prej 200.000 shqiptarësh kanë aplikuar për llotarinë amerikane direkt ose si familjar të aplikuesve. Kjo do të thotë që numri i personave që kanë kërkuar të emigrojnë në Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjatë periudhës një vjeçare ka qenë rreth 265.000 ose gati 10% e popullsisë. Duke ju referuar këtyre shifrave, sociologu Zydy Dervishi jep alarmin për një zbrazje masive të vendit, gjë të cilën sipas tij nuk e bën as pushtuesi të shumtë për gjatë historisë. Dhe nëse do vazhdoj kështu, mos u duket çudi që ne tarmë shumë të largët në hapësirat tona, të panojnë me shumë jo shqiptarët se shqiptarët, dhe shqiptarët si popull që nuk u shduk ka pushtues, shumë të fuqishëm përëndërit të mëdha, ka përëndërit të mëdha, që ka pushtua Shqipërin përëndërit romake, bizantine, turke, e me radh, nuk u shpërbë, nuk u shduk nga ta, mund të shduket në rrugë ekonomike. Për balë kësaj situate, politika dhe institucionet shqiptare po veprojnë me mjaft ngadalësi për të zgjidhur gjendjen e emigracionit masiv të shqiptarëve. Sociologu Dervishi jep edhe mënyrat se si mund të zgjidhet kjo situatë dhe në cilët sektor duhet të veprojë qeveria shqiptare për të bërë të mundur jetesën e shqiptarëve në vendin e tyre. Populli shqiptar, këtej dhe andej kufive, duhet të bëjë disa marrëveshje, duhet të bëjë një kontratë, një konvent kombëtare me disa pika. Ku pika e parë duhet të jetë, të gjithë shqiptarët e afër punë duhet të punësohen në hapësirën shqiptare. Të gjithë shqiptarët duhet të ndërmarrin një reformë në arsim, të ristrukturohet sistemi arsimor, që tashmë është i shpërbërë,